Vllaznia U21 e drejtuar nga trajneri Ergi Borshi ka realizuar një fitore të rëndësishme duke mundur Teutën me rezultatin 2-1. Fitore kjo që ka ardhur përmes goleve të shënuar nga Çela në pjesën e parë dhe braziliani Andrej Iago në pjesën e dytë. Një fitore e rëndësishme për objektivin që i kena vu vetit me u ngjitur sa më lart në tabelë, pse me tentu vendin e dytë, pasi kena një diferencë me ekipin e Bylysit, por një ndeshje që kishte dy tablo, pjesa në parë që nuk u shfaqme ashtu siç dojmë na, dhe pjesa e dytë që ishte një fytyrë tjetër e ekipit. Ka edhe 5 javë kena një ndeshje të mbarëpamjetshme me Erzenin. Ka edhe 5 javë deri në marrëdhënie e kampionatit, edhe pse që nga java fund detaje përgjigjen e saktë. Krahas të tjerëve, një figurë të mirë sportive bëri në këtë ndeshje edhe mesfushori William Tsungu, i cili pas rikthimit nga dëmtimi e ka rritur ndjeshëm nivelin e lojës së tij. Po jena të mëshëm sidomos me 3 pikëshin që morëm sot. Besoj se kjo ishte ndeshja tona të mira, morëm edhe 3 pikëshin, kështu që jena të kënaqur. Profesor Borshi punon shumë me ne, po ta shifsh unë verë të veri edhe të ekipit që kena bërë gjithë çish dhe prej fillimit kampionatit. Edhe po dëshim pjesa më e madhe meritit që ta kanë profesor Borshit për punën e palollshme që bën me ne. Pas javës së 17, Vllaznia shkon në kuotën e 29 pikëve, duke mbajtur vendin e katërt në klasifikim.